Moda mund të jetë e bukur edhe përmes materialeve mitësore me mjedisin. Këtë mesazh përcollën studentët e vitit të 3 të degës pikturë grafik të Universitetit Luiç Gurakuçi në ekspozitën Kreativitet në përditshmëri. Si vjet ka qenë shpreha më e qartë e studentave për atë çfarë përcjellin. Dhe kjo shprehet shumë mirë nëpërmjet vepra mund t'i quaj këto, nuk janë thjesht fashion. Duke qenë një degë e artit, na kena fatin e madh që ta kena dhe në Shkodër. Kjo tregon domethënë që na përveç se kena me përgatit mësuesa të mirë, na mendojmë që përgatisim edhe persona domethënë që do t'i shërbejnë edhe vetë komunitetit. Për studentët, realizimi i veprave nuk është vetëm një detyrë e kaluar me sukses në lëndën fashion design, por një shtys për vazhdimsinë. Është një punë relativisht e vështirë. Është një punim që është me pasqyra të thyme, edhe kur kena një rast keq për shembull thyer një pasqyre, ne ata marrim edhe të krijojmë një vepër arti me të. Kjo është realizuar me bustina çajit, ndërsa kjo tjetra është realizuar me pipa. Mund të shoh të ardhmen duke krijuar gjëra më të mëdha se kaq. Pra, kjo është veç fillimi, nuk është trashëgimi, thjesht më pëlqen, e kam pasion si gjë, me shpreh një art. Në aktivitet morën pjesë student, pedagog dhe qytetar të interesuar për artin dhe modën.